Islami në përmjet haditheve 2 Falja e namazit, takimi i robit me Zotin Personi që falë namaz, pas ki jamit thot të kbirin dhe përkullet në ruku Rukuja shpre pa fuqin e robit për balë madhështis dhe plët fuqis sa Allahut E robi i cili a rinë të kuptoj pa fuqin e vetë, përkullet para kryuësit e si të lartësuar, ashtu si që nuk i përkullet askujt tjetër, Allahu lëvdi plot, duke urdhëruar, falen një namazin, jepni një zekatin dhe përkullun në ruku bashk me ata që përkullen në namaz, u kërkon besimtarve që të bëjnë në ruku dhe gjithashtu përkujton lidhjen mes shpëtimit me namazin duke urdhëruar. O besimtar, përkullun dhe bini në seqde, adhurojen i Zotin tuaj dhe bëni vepra të mira në mënyrë që të shpëtoni në ruku nuk ledzoha në jetën nga kurani fisnik. I dërguar i Allahut pa që qofën bitë, duke thënë se namazi përmban vetëm të zbih, të këbir dhe ledzim kurani, e kam darë namazi në tri pjesë. Namazi fillon me të këbir, në ki jam pjesë nga kurani, në ruku dhe seqë dhe madhërohet Allahu me të zbih. Pastaj pejkamberi yn duke marë parasysha jetin kuranorë, pra ndaj madhëroje emrin e Zotit tëmë të, të lartë, ka porositur që në ruku të thuhet. Patmeta është Zotit im i lartë madhërishëm. Personi që falë në mazë, pas përfundimit të rukuës, drejtohet në kam duke thënë, se Allahu li men hamideh, Allahu e dëgjoj atë që e lëvdoj. Kujton që Zoti i ti e ka dëgjuar lëvdimin që i ka bërë gjatë leximit të surës Fatiha dhe përsëri e lëvdon Allahun me falënderim dhe respekt të sinqertë duke thënë: Rabbena we lekel hamd. Zoti ynë i, i lëvduar qofsh. Hamdi është lëvdim dhe falënderim me nderim dhe admirim të madh i robit ndaj Zotit të tij, pavarësisht nëse Zoti ja ka falur një mirësi të caktuar apo jo për balë këti lëfdrimi, Allahu i lartë madhërishëm e dëgjon hamdin e robit edhe i përgjigjet ati. Individi i cili i gjatë tërë në mazit i bëndisa herë hamd Allahut, në vazhdim duke thënë të këbirin bje në seqde, në përputhje me ajetin kuranor, bini në seqde para Allahut dhe adhurojen i atë. Rënja në seqde me respekt para Allahut i lartë madhërishëm, është shprehja më e mirë e robërisë ndaj ti. Sejdëja është forma më e përkryer e respektit, bindjes dhe nënshtrimit ndaj Allahut. Personi i cili e pranon sinqerisht sublimitetin e krijuesit, e ka pranuar pa fuqinë ti e tij përballë Zotit të tij dhe ka arritur vetdijen e robërisë. Në këtë kuptim, personi i cili bën sejdë, ndërkohë që me trup përkulet, me shpirë të lartësohet dhe afrohet të zoti. Robi që bie në seqë dhe me duar, fytyr, gjunje dhe këmbë, pra me shtatë gjymtyr, si pasajetit kuranor, madhëroje emrin e zotit tëndë më të lartit, në seqë dhe e madhëron Allahun duke thënë. Patmeta është zoti i milartë, Pasi sejdeja është shkak që afron individin të kryu si i vetë. Pe i gamberi unë i dashur, ka këshiluar. Rania në seqë është momenti ku robi është më pranë zotit, pra ndaj duke qenë në seqë dhe lutu një shumë. Gjithashtu pe i gamberi unë i përgëzon besimtarët duke thënë se Allahu janë gre gradat besimtarit që bie në seqë dhe dhe për shdo seqë të kryer i falë një gabim që a ja i ka bërë. Robi bën seqë pasta i plotëson në rekatet dhe në fund namazit ullet. Në këtë ullje që quhet ka del ahire, ashtu si që ka vepruar pe i kamberi yn, e shtrin këmbën e majtë kurse të djathën e mbështet mbi gishtrin, edhe lezon duan në vijim e cila njët si të shëhud ose e të hijatu. Të gjitha madhërimet të adhim, lavdët dhe lutjet, si dhe të gjitha adhurimet janë vetëm për Allahun. Pashe qofë në bity, o pejkamber, edhe mëshira dhe bekimet e Zotit qofëshin në bity, pa që e qoftë në bine dhe në biro e mirë të Zotit, dëshmoj se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut, dhe dëshmoj se Muhammedi është robë dhe i dërguar i Allahut. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të, këtë lutje u ka mësuar sahabëve sikur të mësonte një sure nga Kurani. Ka kërkuar që kjo lutje të lexohet në namaz dhe gjatë thënies së shehadetit ka ngritur gishtin tregues. Ngritja e gishtit tregues, ashtu siç dëshmohet me zemër dhe gjuhë ekzistenca e Allahut, njësia e tij dhe fakti që Muhamedi paqja qof mbi të është rob dhe i dërguari i tij, një kohësisht simbolizon edhe dëshmin e tërë trupit me qëndrimet dhe lëvizit e ti. Pe i kamberi pa që qovën bitë ka thënë, kur ndo prej jush duke falur namaz të arri në ulljën e fundit, letë filloj me lavdrim dhe falendrim nda i Allahut. Pastaj le i dërgoj salavate dhe selame pe i kamberit pa që qovë mbi të, dhe më tutje let lutet si që dëshiron vetë. Pra se të shihet në përmjet këti hadithi, Muhamedi pa që a qofë mbi të, ka porositur që namazit të fillohet me lavde ndaj Allahut dhe të përfundohet duke i dërguar salavate ati dhe duke bërë dua. Porosie pe i kamberit, e pejkamberit pa që a qofë mbi të, është si pas urdrit Allahut të shpreur na jetin kurano. Vërtet, Allahu e bekon të dërguarin dhe angjit e ti lutën për të, o besimtar, lutun i për të edhe për shëndeteni me selam. Parandaj dhe i dërguar i Allahut në bazë të këti urdri të Allahut, ka kërkuar që në namaz t'i dërgoan salate dhe selame. Dërgimi i salateve dhe selameve të njohura si salavate nënkupton lëvdrimin dhe lutjen për pejgamberin pa që qofën bitë. Kështu, kur u shpalla jeti i lartë përmandur, Njeri nga komandantët e ushtrisë pejgamberit paqja qof mbi të, Beshir ibn Sad, ju drejtua Muhamedit paqja qof mbi të duke i thënë: O i dërguari i Allahut, Allahu na urdhëron të të dërgojmë salate dhe selame. Ne e dimë si të të japim selam, mirë po si duhet të të dërgojmë salate? Personi që e trasmeton këtë hadith, Ensari Ugbej i Amr e Bu Mesudi, Thekson se, i dërguar i Allahut heshti a gjatë, sa që tha më mirë të mos ja kishim bërë këtë pyet. Pas i qëndroj i heshtur për një kohë të gjatë, pe i kamberi pa që a qofë mbi të, u mësoj të pranishmëve lutjet që i letzojnë gjatë faljes namazit. O Zot, më shiroje Muhammedin dhe familjen e ti, ashtu si që më shirove Ibrahimin dhe familjen e ti. Vërtetë, Ti e i falënderuar, i madhëruar. O Zot, begatoje Muhammedin dhe familjen e tij siç e begatove Ibrahimin dhe familjen e tij. Vërtet ti e i falënderuar, i madhëruar. Personi që fal namaz pasi i dërgon salate dhe selame pe i kamberit pa që qovë mbi të në përmjet këtyre lutjeve, bën dua për vetën, për familjen e ti dhe për umetin e Muhammedit pa që qovë mbi të. Në këtë pjesë nuk ka ndonjë dua caktuar që duhet bërë. Mund të bëhen dua të ndryshme. Mes duave më të zakonshme që lejohen në këtë pjesë të namazit janë dy lutje që gjenden edhe në Kur'anin fisnik të njohur si Rabena. Zoti ynë, Zoti ynë na jep të mira në këtë botë, të mira në botën tjetër dhe na ruaj prej dëmit të zjarrit. Zoti ynë, më fal mua për indrit e mi dhe besimtarët në ditën e logaris. Trasmetohen edhe hadithe si pas të cilave Muhamedi pa që e qofën bitë, përveç këtyre lutjeve, si në ullje ashtu dhe në pjesë të tjerat namazit, ka bërë lutje të ndryshme. Sidomos në namazet në file, vjetre se pejkamberi pa që e qofën bitë ka bërë dua dhe lutje të ndryshme si pas vendit, kohës apo situatës. Disa nga lutjet e Muhamedit pa që qof në bitë të bërë në namazë, janë si më poshtë. I dërguar i Allahut, në fillim të namazit pasi i ka marë të këbir, ka ledzuar këto lutje. E ktheva fytyrën drejt Allahut, kryu i si qieve dhe i tokës. Unë nuk jam nga i ata që i përshkruen shok Allahut pa dyshim që namazi im dhe adhurimet e tjera, jeta ime dhe vdekja ime janë për Allahun, Zotin e botrave. A i nuk ka as një ortak, që të flasë dhe tjetoj, me këtë jam urdhuruar dhe jam nga mëslumanët. Zotin im, ti e sundu e si i vërtet, nuk ka zot tjetër veçteje, ti e të meta, ti e zotin im, unë jam robi yt, I kam bërë vetës pa dretësi, e pranojë mëkatin tim. Mi falë të gjitha mëkatet, pasi vetëm ti mund t'i falësh mëkatet. Më pa isme edukatë të mirë, vetëm ti mund t'a drejtosh njëri unë drejt edukatës mirë. Më largo edukatën e keqe, vetëm ti mund t'a largosh edukatën e keqe. I bindem gjdo urdhri tëmdë, eksistenca i me varet prej teje, këthimi ynë është të ti, ty të mbështetëm, të këti strehohet. Shpëtimi prej dënimi të ndë arjet vetëm duke u strehuar në mëshiren të Ty të kërkoj falje edhe të këti këthehem. Zote im, mi lërgo mëkatet e mija si që ke lërguar lindjen nga përëndimi. Zote im, më pastron nga mëkatet katët si që pastron teshen e bardh nga njollët kurse në ruku ka ledzuar këtë lutje. Zoti im, vetëm parateje përkullem, vetëm ty të besoj dhe të nënçtrohem, ti e zoti im. Veshi, syri, palca dhe eshtra dhe mija ndjenë respekt të thellë për Allahun, zotin e botrave. Pas i eshtë ngritur nga rukuja, ka ledzuar këtë dua. Zoti im, kryuës i ynë, ty të takoj në lavdët sa qiejt dhe toka e sa gjithë që dëshiron ti. Kurse në seqde, ka bërë këtë dua. Zoti im, vetëm para teje për kulem, vetëm ty të besoj dhe të nënështrohem. Ti je zoti im, fytyra ime i bëri seqde kryuësit saj, ati që i fali sy dhe vesh sa i bekuar është Allahu i cili gjdo gje e ka kryuar në formën më të bukur. Para se ta përfundoj namazin, pe i kamberi yni dashur ka lezuar duat në vijim. Zoti im, mi falë të gjitha më katet, ato që i kam bërë në të kaluarën, që do t'i bëjnë të ardhmen, që i kam bërë fsheurazi dhe haptazi. Ti e zoti im, nuk ka zot tjetër veç Teje. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të, ndonse në namazet vullnetare, nafile, ka bërë dua të gjata, në namazet farze, sidomos ato që i ka falur me xhamat, për të mos e vënë në vështirësi xhamatin, ka lexuar dua të shkurtra. Personi i cili fal namaz, pasi lexon duat në uljen e fundit, e përfundon namazin duke dhënë selam me fjalët: Esselamu alejkum u e Rahmetullah. Pacja dhe mëshira e Zotit qoft mbi ju. Selami simbolizon rikthimin në këtë botë të robit që thuajse u shkëput prej saj nëpërmjet namazit. Ashtu siç i përshëndet të pranishmit ai që hyn në një shoqëri, edhe ai që e përfundon namazin duke dhënë selam në anën e djathtë dhe në anën e majtë, e mbaron përgjërimin bisedën me Zotin e ti dhe përfshijet sërisht e vazhdon me punët e përdiqme, duke ndjerë pacjen që i ka dhën falje e namazit, si dhe gëzimin për kryrën e obligimit ndaj Zotit të ti. Si manifestimi i këti realiteti, respekti dhe modestie që ka të reguar kërshi Zotit të ti i reflektojë në fytyrë dhe dalohën edhe nga njerëzit për rreth. Prandaj Allahu i lartë madhërishëm në Kur'anin Fisnik urdhëron: Muhamedi është i dërguar i Allahut. Ata që janë me të, janë të ashpër ndaj mohuesve e të mëshirshëm mes tyre. I shet tek përkulen dhe bie në sejdë, duke kërkuar dhuntin dhe kënaqësinë e Allahut. Për shenjë dalluese kanë gjurmët e sejdës në fytyrë. Personi që fal namaz, pas selamit, qëndron ulur dhe vazhdon me lutjen. Zoti im, ti je paqe dhe prej teje është paqja. I bekuar je, o i madhëruar e bujar. Pastaj nga 33 herë thot: Subhanallah, Allahu është larg çdo tëmete. Elhamdulillah, lavdë ti takojnë Allahut dhe Allahu Ekber, Allahu është më i madhi. Pas këtyre të zbiheve, letëzonë. Nuk ka zot tjetër veç Allahut i cili është një. A i nuk ka shok, a ti i takon sundimi dhe vetëm a ti i takojnë lavdët. A i është i plotfuqishëm bi qdo gjë. I dërguar i Allahut ka dhenë mjëshde se ledzimi i këtyre të zbihve, pas qdo namazi, do të bëhet shkak për falje në mkateve, qofshin ato edhe sa shkuma e detit. Në lidhje me vlerën e këtyre të zbihve, Tregohet kjo njari, disa sahap të varfër erdhën të pej pa që qovën bitë dhe i thanë, të pasurit fituan gradat më të larta dhe begatine për hershme, lundhurine a i retit, pasi ata falin në mazë ashtu si që falim ne, agjerojnë ashtu si që agjerojnë ne, por ata kanë edhe pasurin e tyre dhe falsaj kryen haqin, umren, marin pjesë në gjihad dhe shpërndajnë sadaka me këtë rast për i kam yn për që aqovën bitë urdhëroj. Tani do t'ju mësoj diqka që nëse e bëni, do t'i mbrini ata që ju kanë kaluar dhe ju nuk do t'mund t'ju arri askush. Falë kësaj, përveç atyre që do t'bëjnë të njëjtën gjë, ju do t'bëheni më të mirë të bashkësi suaj. Kshila ime është kjo. Pasë gjdo në mazë i thoni 33 herë, Subhanallah, Elhamdulillah dhe Allahu Ekber. Idërguar i Allahut pa që aqof në bitë, pasë i ka thënë nga 33 herë këto të zbihe, ka letëzuara jetin 255 të sure bekare, të quetur Ajetul Kursi, Në përmjet haditheve në vijim, a i ka këshiluar që pas namazit të ledzohet a jetul kursi. A i që ledzon a jetul kursin pas namazit farz, deri në namazin tjetër, është në nëmbrojtjen e Allahut. Dhe, për atë që ledzon a jetul kursin pas gjdo namazit farz, e vetë mjë penges që të hyjë në gjenet është se akoma nuk kam dëruar jetë. Një ndër parimet më të rëndësishme që duhet të kijet parasysh gjatë faljes e namazit është respektimi i normave të ta di li e rkanit, që do të thot t'i jepet haku gjdo faze gjatë faljes namazit. Pe i gamberi yn, kur shpjegon kryrën e gjdo pjeset namazit, si kijami, rukuja dhe seqdeja, përdo shprejhen, deri në përmbushje të për gjymtyrë duke theksuar me këtë Tadili Erkanin. Përmbushe këtu do të thot që të gjdo lëvizje të kryet qartë, pra në gjdo fazë të qëndrohet mas paku sa thuhet Subhanallah. Duke thënë se vjedhja më e keqe është vjedhësh prej namazit, Muhamed i Pacjaqov bitë ka vënë duke se sa e gabuar është nëzitohet në, në faljen e namazit, duke mos i dhën hakun rukus dhe sejdes, sepse namazi është shtylla e fes, është forma më përsosur e përgjërimit dhe lutjes, mënyra më bukur e përmandje sa Allahut dhe e shprejhje së ndjenja vetë falenderimit nda i Namazi, si rast për afrimin e njëriut të zoti, është adhurimi më i bukur që e mbron të zotin nga likësit dhe shëmtitë. Namazi që kryet vazhdimisht me një respekt, sinceritet dhe vedi e robri të denjë për madhështin e kryuosit sublim, me fjalët e pejkamberit, pa që e qovën bitë në ditën e kja metit do tjetë dritë për Zotin, argument dhe shkak për shkotimin e ti dhe ai që falë namaz, në ahiret do të shpërblehet me gjenet.